është pjesë e grup moshës U16 e giganti gjerman Bayern München. Me talentin e shfaqur e karakterin e fort, ati i është besuar edhe shiriti i kapitenit të skuadra bavareze. Krahas klubit gjerman, Behar Neziri zgjodhet i bashkuat përfaqësuese së Kosovës. Unë jam Behar Neziri, i kam 15 vjet, luj për FC Bayern München të U16, unë luj mesfushar, defensiv ose ofensiv. Neziri ka qenë pjesë edhe e grup moshave të reja të Gjermania, por zemra e tij rre për Kosovën, andaj tha se e zgjodhi që të përfaqësoj vendlindjen e prindërve të tij në të ardhmen. Po, unë jam i gëzuar që guxoj me lutje për Kosovën edhe kam qef për me lutje për vendin tim. Kosova është vendi i prindëve mi, edhe më pëlqen Kosovë për Kosovën për vendin tim me lutje. 15 vjeçari tregon edhe për të preferuarit e tij në futbollin profesionist. Ronaldo, se më pëlqen se o dhe lojtari mirë dhe këto pi trupit e pi qëllu. E seleksionuesi i Kosovës për grup moshat U15, Gazmend Haliti, është i sigurt se bëhet fjalë për një futbolist kualitativ, i cili do të sjellë fitore për Verde Kaltrit. Një pozicion cilin Behari e lun me shumë sukses, dhe mendoj që me punën që do të bëjë në këtë klub, ai do të arrijë shumë, do të arrijë nivelin profesional në vitet e ardhme. Futbollisti i ri nga shtatori do t'i bashkohet përfaqësueses U17 të drejtuar nga përzgjedhësi Besnik Kollari.